Sot kryetari i Prizrenit Shaqir Todaj ka pritur ministrin e Ministrisë së Bujqësisë, Pyltarisë dhe Zhvillimit Rural, Faton Peci. Pas këtij takimi kryetari Todaj tha se sot pata knaqësinë dhe veçanërisht e mirëprita ministrin Faton Peci dhe kjo është e mirëseardhur se kjo vizitë është e para e ministrit. Ne që jemi këtu në Prizren, po presim që kjo vizitë jetë një fillim i mbar. Duhet thënë drejtën është knaqësia e dyfis sepse është ministri i parë i cili po na viziton. Prej se kom marrë detyrën si kryetari prezident dhe i thash dhe ministrit i me taku një herë me një lojtë basketbolit e nga ka shku muhabeti shumë mirë, inshallah nga ka më në zhaka dhe vinë dhe ministra tje se një 7-8 ambasadora të vendeve evropiane e kemi pas. Me gjitha ta, e mirë prita vizitën, ju falemderova për kohën që i ka ndame në vizitu në prezident edhe bashkarisht u dakordum sa shumë e rëndësishme për me dhonë kontributin për zhvillimin e bujqësisë ku Kosova ka përparësi komparative. Po edhe shumë rëndësishme se ministria edhe komuna e plotësojnë punën e njëna tjetës. Edhe në qëse jemi bashkë, këmbejmë dhona, këmbejmë statistika, ofrojmë horizont, ofrojmë mundësi me siguri që edhe bashkëpunimi do tjetë ma produktive dhe ma i frytëshëm. Edhe u dakordum që të jemi në komunikim të vazhdushëm, edhe ne të i pregadisim dhonat statistikore që shërbejnë një farloj baze, edhe pas taj të shofim që da tjerë mundësit ma të mira, që bashkarisht zhvillojnë projekte transeshme për zhvillimin e bujqësisë në teritorin e komunës e Prizrenit. Ministri Peci me këtë rast tha se jam i kënaqur që u takova me kryetarin Todaj dhe kjo besoj se do të na ndihmoj për arritje më të përshtatshme. Tashmë lëvizjet globale ka ndikuar që të bashkërendisim shumë punë për të ardhmën që duhet të bëhen për investimet në bujqësi, tha ministri Peci. Ne bashkëbiseduam për gjitha mundësitë dhe potencialet që i ka komuna e Prizrenit në proces të zhvillimit të sektorit të bujqësisë. Unë si Ministri i Bujqësisë jam shumë interesum që nivelin e bashkëpunimit të nivelit qëndron këtë rast Ministrisë e Bujqësisë dhe komunave ta kemi në një rafsh më të avancum, flas në aspekt të komunikimit, të shkëmbimit të ideve, të informacionit dhe kjo na mundëson neve që thjesht hartojmë edhe në ndërmorëm veprime më të përshtatshme që shkon në favor të rritjes zhvillimit të sektorit bujqësisë, prodhimtarisë tonë vendore, për shkak se rrethonat të tjera globale mes tjera shkanë bënë që tema kryesore dhe preokupuese në barë globin të jetë siguria ushqimore. Për me mund me fut në trendet e ndryshimeve pozitive, na duhet një partneritet të bashkëpunim me komunat, përveç tjera që të hartojmë politika të përshtatshme, të favorshme për fermerin, për sektorin e bujqësisë, si sektori dytë i potencialit dhe mundësisë zhvillimore që ka Kosova. Përveç tjera është diskutuar edhe për projekte tjera të rëndësisë veçantë që kanë për synim tërheqjen e mundësisë edhe të investitorëve të jashtëm për sektorin e bujqësisë, të blegtorisë po dhe veprimtaritë e tjera. Ne jemi optimistë që trendet do të jenë pozitive, fatbarësisht përkundër shumë pjesës së krizës rritjes së çmimeve që kanë ndodhur. Këtë vit kemi një rritje të përkrahjes substanciale për fermerët në kategorinë e subvencioneve, shumë shpejt do të hapim edhe grante dhe kemi një mori veprimesh që ne synojmë që të ndërmarim në nivel të ministrisë që na duhet përkrahja bashkëpunimi më afërt me komunën. Takimi ministrit Peci tashmë është një takim i parë i qeverisë Kurti që e takon të parin e komunës së Prizrenit, Shaqir Todaj. Kuptimin e synojmë që të janë sa më aktive, jo vetëm Prizren, por në gjithë territorin e Republikës Kosovës. Në gjitha regionat ne kemi zyret e Agjencisë Zhvillimore të Bujqësisë që e mbulojnë edhe pjesën e bujqësisë, po edhe të sektorit të pultarisë. Unë e vesh me e plëtsu pak pytjen, nuk mi aftar me qenë aktive, po edhe proaktive në tje. Farënderi. Farënderi shumë. Farënderi që tje. Në mi që dhe kumë, shumë farënderi, se dhe jemi shumë.